Jeni duke ndjekur drejt për së drejti ABC Live në ekranin e ABC dhe ne do t'i rikthehemi sërish protestës që duke u zhvilluar në afërsitë e aeroportit të Rinasit nga banorët e zonave e fshatrave aty përreth për shkak se ARSH ka vendosur që këtë segment rrugor ta bëj vetëm me një sens lëvizje dhe ata kanë protestuar që nga dita e djeshme edhe sot kanë zgjedhur protestojnë dhe kanë deklaruar se do t'i përshkallëzojnë këto protesta më tej sepse ata thonë që na pamundsohet përditshmëria, duke sjell probleme për të dërguar fëmijët në shkollë, për të shkuar ata vetë në punë apo edhe në qendrat shëndetësore të fshatrave përreth. Ema Shazivari është kolegja që ka ndjekur nga afër këtë protestë me cilën do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë sërish. Ema, unë të përshëndes. Në momentin e parë që hapën programin ABC Live, kishte një situatë paksa të tensionuar, duke qenë se kishte prezencë të shtuar të forcave të policisë, paisur me skafandër, ashtu si kundrëshojmë edhe pasteje në këto momente, por duket sikur situata është më e qetë. Është kështu? Në fakt po, Sibora, turma është shpërndar, protestuesit sa po janë shpërndar dhe kam vendosur të largohen për të vijuar protestën pikërish ditën e nesërme. Le të bëjmë një panoramim të situatës pras, le të themi që dhe forcat e policisë janë duke u larguar, duke qenë se edhe banorët morën vendimin për t'u larguar, qëndruan këtu le të themi për rreth 1 orë 40 minuta duke protestuar bashkë me bllokimin e rrugës, pati përplasje të shumta një moment të caktuar, por megjithatë u arrit pra që të bëhet shpërndarja. Por në fakt ka pasur edhe shoqërime nga ana e këtyre banorve, të paktën kështu pretendojnë disa prej banorve, që thonë pra se disa prej protestuesve janë shoqëruar nga policia, megjithatë këto janë gjëra që duhet verifikuar, por duket se situata tashmë është qetësuar. Por duhet theksuar që banorët kanë vendosur që këto protesta t'i vijojnë deri në momentin që të plotësohen kërkesat e tyre. Pra ata lejen e kanë marrë për 2 orë, pra janë protesta të cilat ata do t'i zhvillojnë çdo ditë për 2 orë. Un kam pasur edhe, domethënë, kam pasur edhe komunikime nga banorët të cilët kanë deklaruar se ditën e nesërme do të ketë një përshkallëzim të kësaj proteste, do të ketë një ata do të shkojnë pra pikërisht drejt aeroportit të Rinasit për të zhvilluar atje protestën e tyre. Madje ka pasur nga kryeplaku i kësaj zone një deklaratë ku thuhet se fëmijët do të bojkotojnë shkollën ditën e nesërme, pra për të mos zhvilluar mësimin në mënyrë që të plotësohen kërkesat e tyre. Duket se si bora këta banor janë të vendosur. Po. E kuptoj, po nga pamja që po shohim drejt për së drejti, duket sikur janë më të shumë numri i forcave të policisë, të efektivëve, se sa të protestuesve, apo jo? Si që thash, ata janë shpërndar tashmë, protesta ka përfunduar dhe ata kanë shkuar në drejtim të banesave të tyre. Si jo, e kuptoj, po pse është parë ka që nevojshme për këtë numër efektivësh, për sa kohë banorët lajmëruan për një protest paqësore? Duket se kjo është një vendim pra i marrë nga ata që i takojnë pra për t'i marrë këto vendime, është gjykuar që kjo protestë bëhet me efektiv të shumë të policie për të shmangur përplasjet, por megjithatë përplasjet pikërisht kanë ndodhur nga ana e policisë sepse banorët kishin marrë leje për 2 orë dhe kanë qëndruar në mënyrë paqësore. Nuk ka pasur asnjë veprim që ata banorë pra mund të kenë kundërshtuar apo mund të kenë kryer veprime të paligjshme, vetëm bllokimi i rrugës nëse mund konsiderohet i tillë, por nuk ka pasur asnjë lloj akti dhune nga ana banorëve, ata thjesht janë përplasur momentin kur policia ka tentuar pra që ti shpërndaj dhe ti largoj nga bllokimi i rrugës. Në fakt edhe efektivët e policisë po shpërndahen siç duket edhe nga pamjet dhe zona po i rikthehet normalitetit për të vijuar përsëri nesër me protestën e radhës. Ema, të të pyes, sepse nisur nga vendimi e autoritetit rrugor shqiptar për ta bërë këtë aks rrugor vetëm i një sens lëvizje dhe do të detyrohen banorët e zonave përreth apo ata që vinë nga Veriu drejt Tiranës për shembull apo drejt Bregdetit për të bërë rreth mbi 20 kilometra më tepër rrugë. Të të pyes pak, është për llogaritur se sa biznese mund të ketë aty pranë, se sa institucione mund të ketë të tipit shkolla apo institucione të tjera të cilat u dëmtohet biznesi për shembull, ka problematika impaktin e vet apo edhe shkolla që mund të kenë vështirësi me kapjen orareve, se nga njëra anë ne lecojmë këtë aks rrugor për të kapur të gjithë avionin, po harrojmë që është edhe orari i mësimit për të kapur në këto shkolla. Kështu që ka një farë për llogaritje se sa janë banorët që preken nga ky ndryshim i vendimit ARSH?
Me aq sa ka mësuar, janë diku tek 146 banesa në këtë zonë, të cilat në fakt kanë familjet pra të ndryshme të cilat banojnë aty, por dua të theksoj dhe diçka. Në fakt, kjo rrugë nuk ka një mundësi kalimi përsa i përket, nuk ka një trotuar ku të mund të kalojnë fëmijët dhe kjo e bën të rrezikshme pra pikërisht nga kështu pretendojnë banorët edhe ecjen në këmb, pasi këtu ka pasur edhe shumë aksidente, pra ka një lloj infrastrukture të rrezikshme le të themi për fëmijë. Dhe ndaj kërkohet edhe transporti me automjete. Ndërkohë që është edhe ambulanca e fshatit, pra e cila në fakt ka edhe shumë qytetarë të cilët kërkojnë shërbimet e saj, por sigurisht edhe varrezat të cilat në fakt bëhen funeralet pra në këtë vend. E qartë. Ema, unë falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, falenderojmë gjithashtu edhe operatorin për pamjet që na serviri për gjatë gjithë kësaj proteste, të përshëndes, ndërkohë që...